Rogertin, unë e kisha sigurt pesëshen. Sigurt që e kisha pesëshen. Kurse unë kam qenë me nejt me ty. Ti s'e do pesëshen. Jo, jo, du me ty që të dalë direkt e fishek. Atë të thonë. A e se pra ma mirë, qa i kanë mush menjen këti, ja kanë mush menjen. Që kush të me bokën, rrin kështu banë si budall, edhe rrin. Po. Kot pa lidhje, se do të me kenë zotësia. Po. Kush rrin me ty ti i ven hije. Po. Kjo është ideja Stenaldos dhe Selin. Sa i moqi. Po, po, Po ky fluturon tash. Publik, po se nxjerr për ja. Po, pra. Si ka mundësi më vllai që ti? Me shumë krenari sepse besoj të ortaku im loj. Nesër me pre bes i them rruga. Si me pre bes? Po. Po me pas një ortak një ti. Ore, po me pas një ortak. Ore, ti nuk je. Mund jeni ortak biznesit, maj. Oj ti goc. A mund të hapim ne biznes bashkë? Ku? Nuk i dihet. Që të shisi banane. Unë jam e përgatitur. Edhe banane shesim, po. Edhe banane. A me mu jetë voti? Banane të shet banane. Ja, shumë. Edhe kjo mund të bëj. Ja, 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 këtu. Çfarë biznesi do bëni ju dy? Unë kam Marrim kafen e qira. Jo, po bëhet vonë me humb kat. Në ortak loja, je Tereziti më. Kujdes, mos u skuq. Hapu. Ik tani çarkulla, zhduku. O sa mirë që je, po si i gjëra me jashtë. Hajde. Sa ka mundur, s'ke hum ti gozë. E pra, po jo, jo, nga budallë, po e. E ndëgjoj. Unë në jetën time jam kapitali njerëzor. Në rregull. Kapitali njerëzor këtu. Kapitali njerëzor që ka hum Artan Kola nuk ka hum asnjëri. Mos më thuaj mos se çka ke bëni. Mos flit për jashtë mureve. Hajde dil tani, çfarë ik zhduko. Ku zhdukem? Ik burr pa. Si është se ke pikën e burrnisë, nuk e ke. Ku e peti? Si ka mundësi? Jo mo të se të hangër edhe ti ma, lele tash. Ku e pe? Ku e pe? Në tavolinë, tu hangër buk, me leje, Po ja pra me shi leje, me leje. Po shi, ja ky mbro. Hik se e mërzite. Hik se e mërzite. E kush është ajo që e mërzite? Po mirë, këtu do të rri unë. Këtu do të rri unë. Këtu do të rri. Mos fol pra. Hajde buk. Hik se e mërzite sa të hangër. A u fut ke ti? Hik se s'ke pik. Po po. Hik se e mërzite. Po po. Po, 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 e mërzita. S'kishte që të fuste me ne po bisedonim me Mirin dhe me ty. Ajo do me të mbroj ty. Po ti s'di ta mbrojsh atë. Ato hangër buk. Ti je kafsh. Ti je kafsh. Ti s'di ta mbrojsh atë. Shumë mirë. Ti je pler, ja si këto këtu, ja kshu je ti. Fjalë që ke thënë sot dje. Kështu që këtu rri, këtu rri. Përdor Juelin. Bravo. Do rrish. Këtu përdore. Do rri qetësi, që do ajo s'ka pse të futet në bisedë. Jo, jo, ti, ti ke përdor Juelin sot për biseda. Ti çura tua. Ik tani zhduku. Kush je ti? Jam tu hangër. Ik bra. Kush je ti më dha që më thumë zhduku? Ç'a je ti? Jam ajo që A di si është kjo? Ti mirë. Se sa herë thojmë aty kush është ky? Me zor po pres publiku t'i bin dorë këtij që ta sqarojnë jashtë. Me zor po pres, por ka me vendos vllai madh për përndjekje që ka ba, për majën e thikës, për gocën që i ka knu, tana gjanat ka me nxjerr zarfzi me malin me stenat. Maje men edhe ty fluturon nesër. Na rrin mali prap. Prap në ngel bani. Ty do të lejnë këtu, po sa gjinof vje. Për ty që do të lejnë vetëm këtu tash. Ky ta garantoj. Po më ke do merresh ti pastaj. Po do merresh me Me zor po pret publiku t'i bin dorë. Ti po merresh me Mirin. Ban kështu. Me zor po pret. A më buk me nda me hor.